Sot për besimtarët musliman nis një muaj rëndësishëm. Ai është muaji madhërueshëm dhe i begat i Ramazanit. Për rëndësinë e këtij muaji flet Hanmir Doka, hatip pranë xhamisë së madhe. Falënderim për Zotin e Gjithësisë, i cili na mundsoi që sot të nisim me këmbën e mbarë ditën e parë të muajit të shenjtë Ramazanit, muaji i vlerave, muaji i sakrificës, muaji i dobive të mëdha, muaji i mirësive të pafund, por mbi të gjitha muaji i faljes së lartë hyjnore, të cilën Zoti xhelaluhu e zbrit mbi gjithë krijesat e tij dhe në veçanti për ata besimtarë që sakrifikojnë gjatë këtij muaji. Për rëndësinë e vlerave që ka muaji i Ramazanit, Hanmir Doka jep një urim për të gjithë besimtarët musliman që agjërojnë. Në emër të komunitetit musliman Muftinia e Durrësit, kam kënaqësinë që nëpërmjet kamrës tuaj t'ju uroj të gjithë besimtarët e qytetit të Durrësit dhe të rrethinave urime muajin e mallnueshëm të Ramazanit, qoftë një muaj i begat, i cili do të plotësoj boshllëkun e zemrave tona dhe lut Zotin e Madhërisëm të na pranojë agjërimet dhe veprat tona të mira dhe të na bëjë shembull për gjithë të tjerat.